pse udhëheqja politike e këtij vendi, pse nuk ka çare pa bëu diçka për të mirën e vendit. Për shembull, në raport me proces dialogu. Mundet me bëjë 20 milion arsye pse s'mundet mu bë, nuk ta japin një arsye pse duhet. Qysh mundet Besnik Bislimi me shku edhe me dialogu në emër të Kosovës, një qeveri e cila e ka shty mandatin e ka një mandat të kontestum tashma. Pra qysh mundet me shkuaj, mas pora e çdo opozita që ta me sarë. Që po të kallëzoj. Pra qysh mundet çaj njeri me shku dhe me diskutu në emër të Kosovës. E blen biletën. E blen biletën ose ja blen biletën. Hip në aeroplan. Shkon atje, atje e pret dikush, pi ambasadës, hip në kerr edhe shkon. Çështu shkon. Nëse opozita i çdosh me thonë okay. Edhe këtu shkon. Jo, ai çdosh me kontestu opozita këto. Ai çdosh opozita me kontestu që. Edhe rrugën e një që në fillim e shtrova një pyetje. Ti po banalizon që shkon. Unë në fillim e shtrova një pyetje në cilën realisht. Qysh mundet me shku dikush me e përfaqësu Kosovën, i cili ka një mandat kontestuar vëlla, s'dihet çka është ai. Meqense ti s'ki çush ndoj. Qysh kemi ndal? Qysh s'ki qysh me ndal? Hadi kallzëm qysh mi ndal. Ai thotë që është avens kryeministër. Përgjigja me ato që thonë spaguna për punë të kallzu. Që është legjitim. E na thojmë që kjo nuk është korrekte. Edhe mandej a mos pi ndalë? A mos këta jo gjendje mi ndalë dikënd? Jo. A mos gjykata kushtetuese është gjendje mi ndalë këta? Jo. Kryeministri nuk i përgjigjet ftesës së prokurorisë. Ty tu ka arrestu sot një polic që ky arbënori. Në Serbi edhe ka me dalë para gjykatës edhe është i dënuar me paraburgim s'paku një muj ditë. Smeret kush me atë punë, ndërkohë që paramendohet, ndërkohë që nëse dikush merret me atë punë, ka me thonë duhet me apelu te bashkësia ndërkombëtare. Të cilat bashkësi ndërkombëtare? Një, ajo që se ekziston hiqmo, e dyta, a është ajo bashkësia ndërkombëtare e njëjtë? Besnik Bislimi në zavend kryeministër, kush kishte bashkësi ndërkombëtare? Që shkon ti në Bruksel edhe i thosh jo. Po një short kjo kalla se këta tjerë që janë, dhe pranon na kishin taku neve. Në Demek këtu që thonë Albin Kurtin. Këtu që thonë qeni mod zonë nuk e njeh. Pa pas asnjë post institucional. E thënia qeni mod zonë nuk e njeh. Kështu, akademikisht mundet mu definua dhe si krizë totale e legitimitetit. Totale. Ti nuk i qysh e hek një njeri që thot që o kryeministër s'ki qysh e hek pizyres. Ti e din që i marë parasysh krejt dokumentet ligjore, a i nuk mundet me shërby si kryeministër legjitim. E vërtet. Edhe qysh e keni ndërmend një heq, kur qysh heq? Edhe sileni sigurisht. Me qenë se këtu ka ekzistu një arbitër i cili mo nuk është. E ajo, ata arbitra e kanë banu dragodon. Tas mo nuk krijon atmosferë. Ndërkohë që këtu kur kush nuk din. Po shtypja se unë tash mësi jam politikës vetëm këtu më duhet me u përgjigj. Unë mendoj kështu. Unë pajtohem me përshkrimin e gjendjes, po nuk mendoj që zoti Kurti ka më shumë me vazhdu me nejt pushtet në mënyrë të paligjshme. Ajo ka vazhdon? Jo, s'ka më shumë me vazhdu. Po sigurisht s'ka më shumë me vazhdu. Po çysh është e paligjshme? A mundesh diçysh me na garantu? Në këtë mënyrë s'ka më shumë. Por na duhet me ditë diçka. Ky zoti Kurti është produkt i një rrethane politike kur plot njerëz kanë besuar që ky njeri mundet me sjell diçka për Kosovën. Edhe mendoj që na kemi bërë një diçka. I kemi lënë njerëzit me po kush është Albin Kurti. Edhe sot veprimi politik i joni nuk mundet me kon ditor javor. Nuk mundet me kon ditor javor sepse në çato don Albin Kurti me hyn në veprime ditore, edhe më usha me to. Mendoj që na duhet me ndjet një çështje drejt. Cila është çështja drejt? Kushtetuta, ligji nuk diskutohet, procedurat ekzistojnë, ato janë nis, siç e përmenda. Ato kanë me marrë bilancin e vet. Jo, kanë me marrë bilancin e vet, as ka me mujt Albin Kurti me vazhdu me majt pushtetin në mënyrë paligjshme. Edhe që proces largimi që 4 muaj pa qeveri tonë. Po qysh ti po thuaj që ky është veç deputet? Po. Apo thuaj që s'është kryeminist? Zavensi do të më bëj me ushtru detyrat e tij. Pse që ka pa qeveri atë? Jo, po. Po thot ligji Zavensi me ushtru to. E pse një Zavensi të kon ai? Po se ligji po thot. Po me detyra, janë qeverinë detyrë. Po. Apo thot ligji anëtor të qeverisë në detyrë me llogariçi.
Nuk po flet për qeveri, Gruda, po flet për deputet, për njerëz që kanë pranuar mandatin e deputetit. Nuk po lyp më zhduk qeveria, po lyp me respektimin e ligjit edhe me lënë të besnikbestimin. Edhe ashtu ai është gjeniu më i madh. Ai sonte i ka marrë do zotime atje në Bruxelles. Obligime. Po ligji po ka marrë vetë disa obligime. Folti. Beslimi është gjeniu. Tu më mendon që un po them me kat pa qeveri, nuk po them po me do po them zavenca që është të ligji. Qeveria u lidh ka me individin, ju po identifikoni qeverinë me Albin Kurtin. Personi Albin Kurti u zgjedh deputet. Me Albin Kurtin, personi i zgjedhur deputet me emrin Albin Kurti do të më lënë detyrë me nai deputet. Edhe zëvendësi i tij me morë thot ligji shumë e qartë. Ligji ka kaluar Komision të Venecias. Këtu do të jemi edhe flasim. Menoj që tema është pak e reduktune në përgjithësi dhe gjetjen e zgjidhjeve të mundshme, sepse jena mrena një lojës politike edhe e shumë në fund kush e ka. Por, ajo çka është më e rëndësishme është qytetari dhe hallet e tij. Do thotë kjo pjesa e ndaljes shtetit në pauzë po i kushton shoqënisë dhe qytetarit. Këtë vend qytetaria është për mos më thon për faqe zezë se po ndihmëm, po është për tokë. E kini Arianit Koci që ushtron qytetarin në mënyrë aktive edhe provon me caktu një lloj, se edhe qytetaria ka përgjithësi, po pse e dini që koncepti i qytetarisë është më i rëndësishëm në demokraci mas opozitës, kuptimin e marrjes së ballancit të pushteteve. Por në lojën politike, zoti Kurti, nëse presëm normalizim të zotit Kurti, e kem gabim në perceptim edhe profilizim të figurës tij. Ai është i papërmirësuar. Ta e kom thallë prej fillimit, prej se një, prej se o artikulu politikisht, se premisat i ka dallash. Dhe thëtë nuk mrin kur në stadin, ku normalizohesh me ta, edhe me ta bën koalicion. Sepse edhe aty është hesapi kalkulimit makiavelist të ti për hutim edhe sëndim. Dhe thëtë qasë në raport, tash po flas prej perspektivës analizës tem, qasja që e ka vesh si kalkulim edhe shtihim politik për fitime. Po, çka është ajo? Ajo është i ekspozun mrena pafuqis vetë edhe ty zharllakut vetë për me kriju pushtetin, për me mirë mbajt me vazhdu. Dhe thot, por, se ka leta saj, se ka hu begi shumë, 7%? Jo, 7%. Nuk është i ekspozuar mana pafuqisë për me mbajtë, se ai po e mban. A bën? Nuk është i ekspozuar para pafuqisë vetë për me mbajtë pushtetin, sepse ai është duke e mbajtë pushtetin. Ky është shtihimi i pushtetit. Që po ky është të parë si shqetësojmë na, ai po merr vendime ekzekutive. Ai merr ato vendime, edhe opozita e ka detyrat edhe obligimet e veta mrena kornizave juridike. Të cilat janë? Nëse na lypum prej opozitës, s'paku në menoj, nëse lypum na prej opozitës që me radikalizu ballafaqimin, cilat janë mënyrat e radikalizimit. Me radikalizu diskursin është diçka tjetër, me radikalizu veprimin si mundësi e dhënies zgjidhjes së problemit me ne shoqërim në perceptim. Kanë shku 4 muaj. Ti po thua është i papërmirësueshëm. Jam disa premisa të çënin një argumentin që ky është i papërmirësueshëm. Humsi më i madh politik.